Keni këpucë shumë të ngushta? Nuk ndjeni reati pas një dite të gjatë? Keni këmbë të deformuara që ju dhëmbin? Shumë gra dhe vajza në të gjithë botën kanë të njëjtat probleme si ti. Ju prezantojmë modeli më të ri dhe të përmirësuar të balerinave Walkmax Comfort Elegant, të dizenjuara për të përshtatur çdo formë këmbe. Ne sjellim gjithmonë risit më të reja në zgjidhjen e problemeve me këmbët. Kështu krijuam balerinat, këpucët e reja me pjesën e sipërme e cila zgjatet dhe e veshur me astar elastik. Përjetoni çdo moment në reati, madje edhe në stinët më të nxehta. Në pjesën e sipërme me material special me vrima, këpucët balerina do të mbajnë freskët këmbët tuaja pasi ato lejojnë aerosje. Shtresa memory në taban përshtatet me formën e këmbës menjëherë sapo t'i vishni. Prandaj themi se këto janë këpucët më të rehatshme që do të vishni. Sholla e harkuar, veti unike e Walkmax, shpërndan në mënyrë të barabartë presionin në këmbë, kyçe, gjunjë, shpinë dhe nyje. E gjithë kjo ndihmon në balancim të trupit, në ecje dhe përmirësim të qëndrimit drejt. Sekreti i këpucëve Walkmax Ballerina fshihet tek sholla e harkuar me 6 shtresa speciale për komfort maksimal në ecje dhe fleksibilitet. Plus, në pjesën e thëmbrës kemi vendosur një shtresë tjetër të butë për të rritur më shumë efektin e komfortit, stabilitetin dhe eliminimin e tronditjeve. Të reja dhe të veçanta, Walkmax Comfort Ballerina i gjeni në ngjyra të zeza, të argjenda dhe floriri. Ju duhet patjetër të bashkoni me shumë gra dhe vajza të cilat kanë gjetur rehatin me këpucët Walkmax. Do t'i përfitoni për vetëm 6.990 lekë dhe nëse jeni antari Club 5, bëhen tuajat për 5.590 lekë. Zgjidhni mes numrave 36 deri në 42 për ngjyrën e zezë dhe 36 deri në 40 për ngjyrat e argjenda dhe floriri. Mos prisni më gjatë, këmba juaj meriton këpucën më të mirë. Meriton Walkmax Comfort Ballerina. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.